ka shumë fëmijë që krijojnë oksalate të kalciumit, kanë djegje të urinës dhe medikamenti bimor është pothuaj se edhe në zonën tonë, por edhe në zonën tuaj është shumë i gjendshëm. Pra, një çaj me këtë fierin e gurit, fëmijëve jo vetëm që ju qetësojmë kollën, por pastrojmë gjithë sistemin urinar të tij me 2 deri në 3 filxhana kafe në ditë kur ai është i vogël, ose deri në 3 filxhana çaj kur ky fëmijë mund të jetë 5, 6, 7, 10 vjeçar e kështu me radhë.